Të dashur Baba Faik, Odeta, Elsi, Fiona dhe familjarë të tjerë të dhëndjerit president Bujar Lishani. Të ndëruar Zoti Meta, president Rupik Shqipëris, Zonja Osmani, president e Rupik Kosovës, deputet, dintar, përfaqësues të shqiptarëve nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi, diaspora. Miq dhe qytetar të pranishëm në këtë lamtumir të fundit. I dashur bujar, sot fëmi Elsi Fiona, shokja jote jetës Odeta, baba Faiku, vëllezri, familjar të afërmit, miq tu, dijetar më të larë shqiptar, qytetar të këtij vendi. Jemi këtu rreth teje të të përcjellim me dhimbje të madhe dhe pikëllim të thellë në udhtimin tënd pakthit, në udhtimin tënd të përjetshëm, të parakoshëm, që t'i nise pasi ke ngjitur si rrallë pushtjetër shkallë të jetës dhe ato më të larta të detyrës. Por në fakt, ti me gjithë se largohesh nga ne përgjithmonë, për sëri, për sa kohë që ne do jetojmë, do mbetesh i gjallë midis nesh në veprat, fistikrim, dhuntit e larta morale, për kushtimin e pakufishëm, shërbimet të mëdha dhe të çmuara ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve në rrugtimin e tyre ndiri. Vlerat morale, virtutet, veprat, mirësitë e njeriu janë dhe pavdekësia e tij toksore. Kështu që me ne mbetet dhe do jetoj gjithmonë Bujar Lishani, njeriu i ndershëm, qytetar i përgjithshëm dhe adetar, prindi dhe bashkëshorti i dashur e shembullor, shërbëtori përkushtuar i qytetarëve të këtij vendi, demokrati flak dhe buxhetar, drejtuesi i talentuar i Partisë Demokratike, burr shtetas i fisni, presidenti i avë dhe dijetos, kidha vendit dhe kombit në drejtim nder e ditet të veçantë. Por përsëri, pas kësaj lamtumire, pas kësaj ndarje të dhimbshme dhe të papritur me ty, secili prej nesh ndihet më paksuar, sepse në ndarjen e trisht me ty ne kemi humbur një pjesë të çmuar, të dashur, të shpirtit dhe zemrës tonë. Po, sot këtu para teje të gjithë ne jemi më të pak në vete, më të pak nga largimi i të pakthin, por ndjemi pafundësisht mirënjohës ndaj teje dhe të bekuar e krenar që patëm midis nesh një njeri, një qytetar, një prim, bashkëshort, një mik, një demokrat, një qytetar, një president, si ti. Odeta ndjehet sot më pak, më trisht se kur në jetën e saj, për bashkëshortin fisnik që u largua para kohë prej saj. Por ngushëllimi i saj është dhe do mbetet gjithmonë fati i bardhë që pati një shok jetë të përsosur si ty. Për Elsin Fionën sot është dita më e dhimbshme e jetës tyre, por ata do ndjehen krenar gjithmonë se patën fatin e madh të kenë një baba si ti, e të rritën ushqehen në pasur të vlerave më të larta morale njerëzore tuat. Për baba Faikun sot zia është më rëndë se toka, po përsëri ai ndjehet dhe në njëhet krenar, sepse rriti një djalë që ti, si ti, që zbardhi faqen ati, familjes dhe mbar kombit shqiptar. Për të gjithë ne të tjerë që patëm mundësinë të të njojmë, bashkëpunojmë, të gëzojmë, meritojmë miqësinë tënde, por dhe për gjithë shqiptarë që besojnë në vlerat e përjetshme të moralit të njeriut, do mbetesh një burim i pashtershëm frymëzimi dhe do të kesh gjithmonë mirënjohjen e do jetosh gjithnjë në kujtesën tonë.
Së fundi, unë do të shpres sot një mirënjohje të thellë për familjen tënde dhe të gjitha ata që bën gjithçka që ti të mos nisese sot në këtë rrugë. U prefsh në paqë. Dashur, paqa dhe mëshira e Zotit letë bie mbi ty, i letë qoftë dheu i tokës tonë lamë për mjetë.